kur jemi të folë për pamjen, je shumë fit, shkon fitness, apo si po arrin me mbajt vetën, Kasmir? Jo, nuk shkojmë fitness, nuk kam arritur atë fazën pëse bëjshë akate. Nga që mëjë se presidenti shkon shpesh fitness, e ka si civilizim. Une shkoj zakonisht fitnessin teme, kam tradicional, e ci shumë në për bjesht e Kosovës. Gjitha majet e Kosovës, po thuj se i kam kalu me kam të mija. Edhe jam krenar për këtë satë më punën fuqia, do t'jam ashtën. Fitnessi ma i mirë e cja. Fitnessi ma i mirë, është, përveç aspektit fizik, ka të bëj shumë edhe me potencialin tënë psikik. Po. është të qeni ngarkuar në një botë urbanë të stërë ngarkuar, edhe në një politikë pashtë të stërë ngarkuar, bjeshkët janë, do të thoja, veni ma i mirë. Sigurisht kjo mund cilësuat edhe, ja ke kemi edhe një fotografi, një prej të shumë të averaste kur del me ecë, zëti Veseli. Po, kjo mund të logaritet një prej hobive tua, besoja? Kjo, onë zakonisht e bëj postimin, nuk bëj shumë postime, po që kanë natyrë politike, po në këtë ras, këto private e bëj, a dini pse e bëj këtë? E bëj për t'i sensibilizuar në rëndë parë fëmijët e mi, për t'i sensibilizuar fëmijët e krejtë Kosovës generatat e reja. Kjo është ajo qëfar duhet të bëjnë. Mos që ndrojnë në për ambientet mbyllëra, të ecin sa ma shumë natyrë, për arsye se përveç se të ndimon fizikisht, e të mban në gjendje aktive, në gjendje shumë të mirë, psikikisht dhe shpirtnisht është e jashtëzakonshme. Kur së mundesh me dalë në malë, në zyre, kom të zyre që e kini kësht basketbolit, gjithë që është diçka të lidhët me sportin, andoshta prej Mitrovicës, tradita shumë vjeqare basketbolistëve. Pa i ne Mitrovicalive nga pak, mundën me na kritiku, po e kemi një tradit, e kemi për sport, për kultur, për arte, për muzike, për gjitha, po si jemi lokalist. Pa ka vende në Kosovë, që kanë pranu Ardacak, do të thoja, edhe i ka integru Aqmir Mitrovic. Po edhe ata janë te për të integru në qytetin tonë,